Questo è l'idea di Mirsardo, meni video 3, ogni ansie, di sot, e che meni video shumë mirë, ku sot kemi me bo reagimin e muzikës tre të youtuberave shqiptarë, cilët janë Agon Goshi, edhe Fatoni që kanë bo titullin 24 bars, 24 bars. Kështu që sot kemi me reagu muzikën e tina, po nëse ti përherë po i ka këshirë dhe i pëlqen videot e mija, atër pëse mos me bu like, nëse nuk të pëlqen lirë është bërë dislike ose largohë krejt, s'ka rëndësi. Gjithë se lene edhe një komend që ka mendoni për muzikën e Agonit edhe Fatonit, komentoni a është lit, a është lit. Edhe nëse do një mi përkra gjithashtu shkoni ndjekni në rjetë sociale, i qas në description gjithashtu, edhe shkoni edhe që përnë muzikën originale dhe më thonë të kanali Agonit. Shtu që nëse ti për i këshu i për herë parë, mos haro me bo subscribe kanalin tem, edhe me long like në këtë video, edhe pa më kona, let's go, që kojmë të afiloj me reagimit të muzikës të Agonit, edhe Fatoni, shtu që let's fucking go. Agon Goshi, Fatoni, 24 bars. Let's go. Agon Goshi, në pas ka gjithë një vend shumë të fort, Fatoni, let's go, bro. Mos ka Agonit. O qëra Agonit vë duke shumë serioz, a? Yo, yo. Dikun që shumë veç për magjia, ta shdoj me po halot e onasi. What? Dikun më shyshen veç për magji, qëta shpëdojn halo me po të onasi. Wow, bro, holy shit. Agonit ati. Let's go. Muhammed Ali? Oh! Mënyra si qabaj e shtu. Edhe as ka ket. Edhe Janis dhe më thonë, më doke veç pak, le të shkojmë shkojmë apara. Oh! Ok, dërstash, më pëlqej ka shumë, edhe mënyra se që të ndjej kamermanin, edhe kamera të largu e halo ma fërë, dhe pas ka bo si spot, bro. Spot. What? Fuck Aurela bro, what the hell? Qo po bro, qa është ka do së? Aurela gacha? Cilin Aurel? Për cilin Aurel bro? Let's go! Oh, që asë vë ka... Më në vazhëm. Ja, ja, ja! Oh, I can't believe Ferron, bro, what's good? Josh can do it, bro. What's on like this, bro? Metafora, chin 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 Ferron. Ah, ciao, I got. Shit, bro, shum lit, huh? E pas ka myt Agoni. E pas ka myt. Agoni e pas ka myt, gjem. E 24 bars, bro. Ha, ju shumë rrima. Ju shumë rrima, gjem. Ju shumë rrima, s'ka video. S'ka video, rrim. Rrima, ju shumë, gjem. Për Agoni më pëlqej shumë, s'mu ka besu se qash fort, bro. Qash fort. Qash lit e pas ka bo, eh. Edhe di që shumë mira pas ka ndrejsh, bro. Kusha pas ka ndrejsh. Videoklipin edhe që pas ka bo zonën shumë led bro, keep it up. Për Agonin dhe ndet. Për Fatonin i kom do fjallë që i di që shumë ashtë. Kja lëma fërt, po kemi me këshirë që a kam e në thonë Fatonin, që që let's go. O, okej. Fatonin me kush atë? O, që. Po duku si jagër bro, holy shit. O, janë i që. O, me maske. Kinaro me flejt, veç pak, edhe krejt portalin nga ka gjithë në balin, diqka kështo. Holy shit, bro. O, më sara që zonë e më ka një edhe në kinë, o, what's up, holy shit. E më s'ka në mitë fatë më një kejtë. Shumë e vërtejtë.
një vjet straight jam kon veten të gjej, do të thon fatoni ka kalu një periudhë, një vjet të gjej veten. Se ka humbur, në përpyje të liçenit ka hop, kupton? Edhe një vjet i ka dhënë kohë, do të thon derisa ka gjej veten. Gjithsesi kjo true story, do të thon prej fatonit që u kanë shumë lockdown, u kanë fatone. Me një fjallë edhe e pas ka gjithë vetë e ma në fondë në... Kësë? Oh my god bro, që ka thonë? Holy shit që ka thonë bro? Nuk ka normal bro. Dhe me thonë nëse nuk e këshirë ti e je hejt, apo ka pëtanë, në veni fjallë. Ti më zbanë hejtë, bro. Më zbanë hejtë, aljem. Ti me di që ja ka vlejtë, shumë e vërtet. Me thonë njerit si vynë fake viewsa, më qatë muzikë, apo 1 million viewsa, se një kërkush. Ky qatë, e njofi njerës, dhe me thonë është real, bro. Ja, 24 bars. 24 bars, let's go! Atoni! Ok. Ja. Fart kese. Zihiro. Paske myt ke. E myt i fatoni gjem. E myt i! Dhe kash përfëndoj. Ju nga rrimë edhe këti sfatën me vazhduhe. E pas kam mitë fatoni kejt. Okej, okay, e kom ditë që fatoni kam e mytë, ama agoni me mytë qatë kesh bro, holy shit. Aje e bre normal bruda. Mun pëlqej shumë edhe shumë e koni edhe rap, edhe kështu edhe chill, kejt, nice. Mos haroni me shku mi ndje këta lëshkomanët, youtubera shqiptar që e bërtsi edhe në youtuben. Që knasëm i youtube, bojnë për qef edhe për knasësi. Una e boj 10-10, ha? 10-10. Si ledri, 10-10, bro. Let's go, let's fucking go, 10-10. Shpërse që i ka bëllë që i ke video, nëse i ka bëllë që i mund sështë me bëllë ka një like, edhe me më supportu mua, bo me ma një share në Instagram. Këtë video që ti që bëllë që i ka më bëllë ma share, edhe unë ka me ja bëllë share në Instagram. Edhe ju boj tok gjithashtu. Edhe link në këtë video like, komentoni në komend qka mendoni për agonin edhe fatonin. Edhe nëse do një me abo reagimin e muzikës tjetër kujtë shumë një komente. Edhe dërë në video në ashëm, onë e ajo bëjt 24 bars, ha? Ja.